Përshëndetje, zonja Sheu. Përshëndetje. Atëherë, a është i gatshëm Komisioni për zgjedhjet në këtë periudhë pandemie? Do më thënë, Komisioni Shtetëror Zgjedhor është i gatshëm të bëj organizimin dhe zbatimin e zgjedhjeve dhe në rast kësaj pandemie, duke sjellur protokollet e veçanta sa i përket situatës në të cilën ndodhemi gjatë kësaj periudhe. Deri tani janë përcaktuar komisionerët në zonat, pra në vend votimet, apo më pas në zonat e numërimit të votave, është përcaktuar stafi, ka në radhët e tyre të infektuar dhe në rase do të ketë, a ka kapacitete më tej për t'i zvëndësuar ata? Këtu do të lidhem, do me thënë, që mbrëm, kryetari i kuvendit soli akvendimin, ku e përcaktuar edhe datën e zgjedhjeve, cila do t'jetë në 15 korik. Gjithashtu qeveria ka sjellur edhe dekretin, të cilët janë dekrete për shkak të gjendjes së jashtëzakonshme, janë dekrete me fuqi ligjore, ku edhe përcaktohet mënyra se si do të votohet, se si do të shkonë procesi i votimit, i cili do të zgjat 3 ditë. Domethënë do të fillon nga 13 dhe deri në 15 korrik. Në 13 korrik do të votojnë të gjithë personat të cilët gjenden në vetë izolim dhe kanë test pozitiv të COVID-19. Ditën e 14 korik do të thonë do të votojnë personat e sëmur dhe të paft dhe në 15 korik do të votojnë të gjithë qytetarët. Tu të cekim se do të thonë koha e votimit të zgjatur për prej 2 orëve, do të fillon në ora 7 dhe do të zgjat deri në orën 21. Sa i përket përgatitjes së komisionerëve këtu me dekretin me fuqi ligjore, do të thonë për personat të cilët do të votojnë ditën e më 13 korik, apo do të shkojnë të votojnë personat të cilët kanë test pozitiv me COVID-19 dhe të cilët gjenden në vetë izolim, komisionerët do të jenë të përbërë nga, do me thënë, minimum duhet të ketë nga 3 personat të cilët do t'i përkasin stafit mjekësor. Të njëjtët ende nuk kemi filluar, do me thënë, me pregaditjet, pasi sot në gazetë zyrtare doli akvendimi i kryetarit të kuvendit, ku e përcaktoi datën e mbajtjes së zgjedhjeve dhe ne presim brenda ditës sot të mbajmë një seancë ku do t'i përcaktojmë edhe do të kemi revidimin e kalendarit të afateve dhe do të përcaktojmë punën tonë si vazhdimin e punës tonë sa i përket procesit zgjedhor. Po, si do të votojnë emigrantët nëse nuk hapen kufit deri në datën 15 korrik? Domethënë votim në diaspor nuk do të ketë kësaj rade, pasi të njëjtët derisa zgjatë shqyrtimi publik dhe kishin drejt të paraqiten, nuk e arritën afat numrin e caktuar ku të kenë drejt të votojnë ata në diaspor. Përkaq lista zgjedhore a janë të pastruara nga votuesit fiktiv? Lista zgjedhore është listë e pastruar, do me thënë procesi ta theksoj këtu se me vendimin e kryetarit të kuvendit, gjithashtu dhe me dekretin, procesi zgjedhore vazhdon aty ku ka ngjerë para se të shpallet gjendja e zakonshme. Përveç se është shtuar një nen sa i përket listës zgjedhore, do me thënë shqyrtim publik nuk do të ketë, mirë për të gjithë personat të cilat ditën e votimit do t'i mbushin 18 vjet në mënyrë zyrtare, ne do t'i regjistrojmë në listën zgjedhore. Pasi të narinë të dhënat e prej Ministrisë për punë të mbrenqme. Po, ndërka që kjo nuk është një kohë zakon të jemi në kushte pandemie, besoni si do të ketë pjesë marrë të qytetarve në votime dhe si do t'i bindni më tej ata që të ushtrojnë të drejtën e votës të tyre? Do me thamë, Komisioni Shtetëror Zgjedhor veç jemi duke pregatitur për kampanjen zgjedhore, e cila do të ketë mënyrën e votimit dhe saj përket edhe gjatë kësaj periude, veç kemi bashkëpunim edhe me organizatat ndërkombëtare, të cilat arrin një pjesë të ta finansojnë edhe këtë kampanjë. Jemi duke për në pregatitjet të sipërt, gjithashtu në të teksoj se dhe për neve si Komision Shtetëror Zgjedhor, shëndeti qytetarëve është në bitë gjithë, si i votuesve, i komisionerve, po dhe i komisioneve komunare të cilet, apo organeve të komisionit shtetëror zgjedhor. Zonja Sheu, ju falenderoj që na dhatë mundësin të komunikonim së bashku drejt për drejt nga studio lajmeve në Euronews Albania. Faleminderit edhe juve.